Problemet me mbeturinat në komunën e Malisheves vazhdojnë të jenë shqetësimi madh për qytetarët, sa do që drejtojnë ankesa, por të cilat po rezultojnë pa përgjigje. Ndonë se televizioni ynë ka trajtuar këtë probleme dhe në javet e kaluara, prapse prap ankesat e qytetarve, duket se kanë hasur në vesh të shordër. Kjo për arsyen se nuk është bërë as zgjidhja minimale. Në lagjen Mirdit, saksisht rruga Masakra e Burimit, banoret u shprehen të shqetësuar me këtë problem. Per Agim Hoxhën, mergimtar, i cili ka ardhur të premte në vend, gjendja me mbeturinat është papranueshme, ani pse thekson faktin që është taksa paguese i rregullt. Jam ardhur prej premte, jam mergimtar, jam ardhur premten. Çdo vit që vim e kem njëjtin problem, edhe kjo janë gjana që shihen, pa mje të reguin, a është jetë kjo, a nuk është jetë. Edhe prej të premtes, edhe ma heret, po prej të premtes e mbarët kemë problem me ujë. Gjitha objekte të shenë në katë katër e për pjetë, kanë problem me ujë, me vite, po si vjetë është ekstrem. Pa ujë nuk jetohet, këto e din qdo kushin, nuk kom shka me diskutu. Mirë po, këtu ka përgjithësi dikush, ose ka kryetari, ose nën kryetari, ose partit, po mu nuk më interesohet hiç çfarë partie janë, unë duhet më vazhdoj problemin. Unë jam taksa paguesi rregullt. Kur e paguajnë taksa, duhet të shërbim më afro. Por nëse nuk më intereson çfarë partie, kush është asort. Çaj që më siguroj mua xhona atjetike, unë çato e votoj. Edhe do të më votoj të gjithë. Mirë po, po më treguaj, to nuk doin koment. Edhe besoj që ky apel im shkon të gjithë që më ndërmarr diçka. Mas të në kohën, mas të në tani. Ma tepër është, shka të foli është tepërt. E që gjendja me mbeturinat është mjerueshme në këtë vend, tregon edhe Muhammed Gajraku, banori kësaj lagje, i cili nuk gjeti vend as ku t'i hedhë mbeturinat. Një banë në uri kësaj banjesë, së të banjajnë, të shumë. Për do në kemë këmë qizë këshëri, onë kanë të njerë të pletë. Së një asë shku, kërshkojnë shku vëllë sana. I vjen ku unë, të shenë ku vanë ku. Nuk e në marë kur farë përgjigje? Ja, ja, ja. Televizioni në bazë të ankesave të qytetarve prap ka kërkuar përgjigje nga Drejtoria për Shërbime Publike, por kësaj radhët e njëtit në orientuan tek inspektorati, të cilët thanë se nga nesër pritet e vihe në funksion masat për pastrimin e këtyre dy vendeve. Problemet me mbeturinat komuna e Malisheves përballet për vite me radhë, e që rrjedhimisht del të jetë njëra nga shqetësimet më të mëdha në këtë komunë.